nga natyra është largim nga rënjet tona, fokusohemi në një botë që në arrit gjitha nivellet e stresit, në ndryshon jetën do shta temi për të keq, në vend të asoj që t'i afroheshim natyrës, do t'a keshim një cicisi të tuajën. Po, me të vërtit, kjo është keqardje, për keqardje, nuk është për me duar trokit, por që ka t'i bajsh rëthanat, kësisojën. Kjo është bota që nesët në rëthanat. Bota që duhet të pajtohemi me te, gjdo kundë. Për lullet si lullet, drejtën me thonë, janë pasion një krejtë botës. Asë një ritual, asë një ditë lindje, tralla janë. Mandej momentet e bukra, familjare, tjetës, nuk shkojnë pa lullet. Dashtës, dashtët, duhet i duam, sepse lullet me të vërtet i avlenë mi dashtë. Si është kopshti si vjetë? Keni njësë me përgadit, sepse është fillimi dhe pikrisht kjo është arsia pse edhe në këtë kohë po e bëjmë këtë bisedë për t'i inspiruar ata që dëshirojnë ta keni një kopsht të mirë të fillojnë tash. Po, është masë e vërtet, si vjetë disa ditë vërtet ishin mashtruse për bimet që i kultivuam, duke me ndu se do të zgjati ajo kohë me temperaturat përshtatshmet për bimen, por ja se filloj prap të ftohet, bima është njëjtë, si kurse dhe njeriu i pengojnë kushtet jo të favorshme në zhvillimin e saj, kanë ngecë pak, po shpresojmë që do të ketë kohë të mirë, do të na vjetë sigurisht pranvera, se prilli është muj luleve, vazhdojnë me majë në kështu me radhë. Pra ndaj, mendoj që ka me qenë koha për favorizimin e zhvillimit e luleve në të ardhshme. Qka mbollët si vjetë? Po, si zakonisht, këto lule që vërtet rezistojnë këtu, i janë disa karanfilat cilat janë ato shumë vjeqara dhe duhet të riparojmë, të regulojmë. Pas taj vjollcët, lule vjollcët, cilat janë po ashtu edhe ato të kopshteve, gjithësisht lulishteve, të ambientit e jashtëm, edhe shumë e shumë disa tjera lule, por edhe lule të cilat janë të ambientit të mbrëmshëm, edhe ato me shumë dëshirë kultivoj. Sa lule parafërsisht keni, apo nuk e dini asë sa keni asë shumë që keni? Po, kemi lule, vetë vërtet drejt keni se me i logarit, me i numru në lulet, nuk i kam numru, por ka lule, ka lule. Duat atë di një ditë tuajen të kujdesit të rëndomt për lullet, si shkon? Zgjoni herët për t'i ujitur, sa shpesh i ujitni, sa shpesh mireni me to? Jo vetëm lullet, në përgjësi bimësia. Gjitha bim që i keni. E donë tokat jetë eftoft kur duhet të ujitet. Pra arsy se nuk favorizohet bima me tokë të ngrohtë të nxehtë, për shkak të avullimit të ujit, nga toka e ngrohtë. Aty pa tjetër duhet të ngritemi herët për të ujitur, e pas taj me siguri duhet këtë edhe ushqimin, plehrat e stalës, ose edhe artificiale, ma shumë i preferoj plehrat e stalës, dhe pas taj kryesisht e për cili bimin gjdo herë, temperaturat në qofë se janë të përshtatshme për bimin, ajo veç ka me fillu, si kur me të folë, se one po zhvillohem, si kur se një fmi, që ashtu, edhe kështu vazhdoj lirë. Po ju, a i flitni luleve, sepse kjo është diçka shumë e zakonshme në mesin e personave që janë të lidhur me lule. Po, vuon këm fillu me i folë luleve, kur momentalisht mu ka kujtu një profesor, ishë profesorimi i morfologjisë e bimve, kur shkojsh ke, o afro këtë gabineti, a ju përkull ke para luleve të veta, para bimve, kur hap ke derën, edhe sheshirin e largon të nga koka, edhe vërtet ja vlenë, ja vlenë, mi fol luleve se sot dhe ke ndryshe nesër, nëse i fletë, mu më duke të ashtu, a thu se ajo ka ndryshu në të mirë ditën tjetër. Qka i thua një luleve? Po bukur keni qelë, shumë bukurve që vazhdo një kështu, nuk dua t'ju shofë jo të qelura, jo të zhvillu me mirë. Shto që ato sa lullë qelin, sa gongje, ato gjithë herë dhe ma mirë e zbukurojnë atyhen. Dhe me thonë, bohen bi me lullë shumë që na i thojmë dhe lullesa. Po, si është puna me të afërmit tuaj, ju sjelin për gjdo loj feste lule apo kanë dyshime? Ju pyes për shkak që gjyshja ime është e pasionuar për lule. Tani në gjdo fest, dhuruata e parë që unë e mendoj është lulja.
por dilema ime është çfarë lule t'ia blej sepse i ka të gjitha. Po. Dhe kështu njerëzit të cilët e din prej juve mund ta kenë po dilemën e njëjtë. Po, po zakonisht unë lule sigurisht prej familjarëve, qoftë për ndaj ditë lindje ose 8 mars,